Elektranet e Maqedonisë së Veriut bëjnë apel që të gjithë konsumatorët të kontrollojnë nëse objektet janë gati për sezonin e ngrohjes. Nga EMV gjithashtu theksojnë se në mënyrë që sezoni i ngrohjes në objektet e lidhura me ngrohjen qendrore të fillojë në kohë dhe që furnizimi i energjisë termike të ecë pa probleme, është e nevojshme që konsumatorët të kryejnë ndërhyrje në instalimin e brendshëm dhe të njëjtën ta raportojnë më njëherë në qendrën për kujdesin ndaj klientit të EMV-s furnizuesi. Në prag të sezonit të ri të ngrohjes 2022-2023, i cili fillon më 15 tetor, EMV furnizuesi Doel Shkup, si ofruesi i aktiviteteve energjetike, me qëllim të ofrimit të shërbimit publik të furnizimit me energji termike në periudhën e ardhshme, apelon të konsumatorët dhe shoqëritë e pronave të kontrollojnë nëse objektet janë gati për sezonin e ngrohjes. Siç deklaron nga EMV, bashkëpunimi i konsumatorëve dhe shoqërive të pronave është në interesin e të gjithë palëve për të siguruar shpërndarjen e kohë dhe cilësore të energjisë termike. Në të njëjtën kohë, shoqëritë e pronave apo menaxherët e objekteve duhet të sigurojnë qasje të papenguar për zyrtarët në stacion ngrojeje, si dhe të sigurojnë furnizim të vazhdueshëm energji elektrike, të stacionit të ngrojes me energji elektrike, faturat e paguara të energjisë elektrike për stacionin e ngrojes dhe instalimin funksional elektrik. Për të gjitha informacionet e nevojshme apo ankesat për ndërhyrje të saktuara, nga EMV informojnë se konsumatorët mund të telefonojnë qendrën e kujdesin ndaj konsumatorit.